Përshëndetje ndërruar televizionistë, jemi me lajmin e fundit, do të shkojmë tani në Shkodër, aty ku kryeministri Rama ka mbledhur kryebashkiakët, gjithashtu dhe kabinetin qeveritar në stadiumin Loro Boriçi për një mbledhje, por më shumë detaje do të na jap tani kolegu Ergys Gjençaj. Ergys, përshëndetje. Kevi, mirëmëngjes. Pak momente më parë kryeministri Edi Rama mbërriti këtu në stadiumin Loro Boriçi në qytetin e Shkodrës, ku do të zhvillohet një retreat, një mbledhje me dyert të mbyllura. Do të marrin pjesë të gjithë ministrat, zëvendësministrat dhe janë të ftuar të gjithë kryetarët e bashkive të vendit, pra pa dallim kryetar bashkisht të Partisë Socialiste apo të tjerë. Pra të gjithë kryetarët e bashkive janë të ftuar në këtë retreat. Mësojmë se ka mbërritur kryetari i bashkisë së Fusharzit Hilcu Suri, janë ftuar edhe të gjithë kryetarët e bashkive, pra edhe të spektrit opozitar në politikën shqiptare. Është një retreat i cili do të fokusohet tek pushteti vendor. Në orën 10 pritet të nisë kjo mbledhje me dyert të mbyllura, ku do të hapet nga një fjalim i kryeministrit Edi Rama. Më pas do të takoj ministrit për pushtetin vendor Arbian Mazniku për të pasqyruar ai të gjithë dinamikat për sa i përket ecurisë dhe forcimit të pushtetit vendor, sa i takon thithjes së projekteve nga Bashkimi Evropian, problematikave me burimet njerëzore e po ashtu edhe shërbimet nga pushteti vendor që i ofrojnë qytetarve. Është një retreat, pra një mbledhje me dyert të mbyllura e cila pritet të vazhdoj deri pas ditën e sotme, rreth orës 17:30, 18:00. Mësohet se në fund mund të kemi një prononcim nga kryeministri Edi Rama për sa i përket gjithë zhvillimeve të kësaj mbledhje me dyert të mbyllura. Pra fokusi në këtë retreat do të jetë tek pushteti vendor. Do të ketë disa tryeza diskutimesh për sa i përket gjithë dinamikës dhe zhvillimit të pushtetit vendor. Pritet të janë rreth 9 tryeza të tilla, të cilat do të diskutojnë mbi problematika çështje të caktuara për pushtetin vendor, forcimit të pushtetit vendor, forcimit të dhënjes ofrimit të shërbimeve nga bashkitë drejt qytetarëve. Është qartë. Mirë, Gjus, faleminderit për gjitha informacionet që ndave me ne, padyshim që ne do të kemi komunikime të tjera në vim në rast të zhvillimeve. Faleminderit ju.